Në shtëpinë Big Brother VIP Kosova, diskutimet dhe konfliktet janë pjesë dinamikës së përditshme. Së fundmi, një përballje mes banorëve Shqipja dhe Blerando ka sjellë një atmosferë të ngarkuar, pasi Blerando ka vënë dukje, një çështje shumë sensitive, që lidhet me zbulimin e një sekreti. Në një moment të tensionuar, Blerando i drejtuar Shqipes me një ton serioz dhe i tha që në rast se ajo zbulon sekretin e caktuar para publikut, ai nuk do mund ta falë atë kurrë. Kërcënimi ka shtuar më shumë intrigë dhe spekulime rreth asaj se çfarë mund të fshehë ky sekret dhe pse është kaq i rëndësishëm për Blerandon. Situata u bë më komplekse kur edhe Miridoni, një banor tjetër, u përfshi në këtë debat dhe i tha Shqipës se nëse ajo zgjidh të zbulojë sekretin para publikut, ai do t'i bashkohet me Ardin dhe Blerandon për t'i kërkuar falje për çfarëdo që mund të ketë ndodhur. Fjalet e Miridonit sugjerojnë se sekreti mund të ketë një peshë të madhe brenda dinamikave të grupit dhe të jetë në një moment vendimtar në mënyrën se si banorët ne veprojnë me njëri tjetrin.